Antar të Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike mes tyre dhe ish-kryeministri Sali Berisha kanë shkuar në selinë e Partisë Demokratike këtë të hënë. Në një prononcim të shkurtër për mediat para se të hynte në seli, Berisha tha: "Jemi këtu për të sjell vullnetin e shumicës së demokratëve shqiptar. Si të shifni, janë antarët e Komisionit të Përkohshëm të Partisë Demokratike të zgjedhur në kuvend të fundit, të cilët kanë ardhur të vendosen në selinë e demokratëve dhe të diskutojnë për problemet e rëndësishme të të ardhmes." Më pas ata u vendosën në një zyrë brenda partisë ku pritet të zhvillohet mbledhja. Brenda selisë Berisha u shpreh se Basha kishte hequr karriken nga salla ku ata u vendosën. Në një sallë tjetër të selisë qendrore të Partisë Demokratike, Lulzim Basha po zhvillon pashtu një mbledhje. Në kuvendin e 11 dhjetorit u vendos shkarkimi i Bashës nga drejtimi i Partisë Demokratike dhe ngritja e një komisioni që sipas statutit të ri të miratuar po nga kuvendi do të drejtojë në mënyrë të përkohshme partinë deri në zgjedhjen e kryetarit të ri. Komisioni i ri ka 29 anëtarë.